Kompozitori dhe studiuesi Vaso Tole është mjaft aktiv jo vetëm në krimtari, por dhe në botime, sapo ka publikuar romancat vokale për soprano, tenor dhe bariton. Botimet muzikore janë botimet, po të përmëllonit të përmën termi, më të persekutuara në gjininë e botimeve. Sepse vetë muzika si artë, e po saqërisht botimet që kushtohen muzikës janë pothuajse me treg të kufizuar. Fjalë romanca vokale vin pas gati 30 vjet krimtari timen, sepse janë mbledhur, si më thënë, si ajo pika e ujit në një ster, edhe janë seleksionuar një pjesë të tyre për të ardhur me 6 romanca të zgjedhura. Tole thotë se botimi i teksteve muzikore është domosdoshmëri, pasi shpesh ekzekutuesit hasen me gabime nga mungesa e këtyre botimeve. Pa diskutim, ky është ai parimi i tekstit original. Pavarësisht se partitura në vetvete është një kopje kur botohet si libër, asaj çka i referohesh, brenda është partitura originale e certifikuar nga kompozitori. Të bëj një përmbledhje të gjitha romancave për ta patur, pra në një mënyrë sa më dinjitoze do ta quaj, këngëtarët e rinj. Më lejoni të themi fakt që në kohën kur ende këto mjetet teknike nuk ekzistonin, kam parasysh fotokopjet e tjera. Më kujtohet që profesor Çezadea në rastin e sonatës së tij për violin e ka shkruar 2 herë me dorë gjithë sonatën, që ishte një rreth 50 faqe, dhe kur e kuptoi pse e bëri, edhe nga ngushtësia e mjeteve teknike të kohës, po dhe nga fakti që nuk i besonte askujt tjetër për të kopjuar notat e veta përveç se dorës dhe mendjes vet. Edhe në këtë botim dominojnë motivet popullore. I vetmi përjashtim është përjetësia e Lazgush Paradecit, që është një, do ta quajmë, një kryepun e Lazgushit, si dhe çka më imponoi dhe mua që të nxirja gjën time më të mirë, dhe më vjen mirë që sot kjo vepër përjetësia luhet dhe këndohet gjithandej, kurse për të tjerët kam zgjedhur motivet popullore për një arsye. Unë i besoj asaj çka etri tan themelus në muzikë, Çezadea, edhe kolegët e tij thoshin që romanca është një këngë e zgjeruar. Pra, ngelet gjithmonë tek motivet e thjeshta, tek mesazhet e thjeshta. Dhe më saktë se sa, le të themi, citimi i një motivi popullor, uazimi një poezie popullore për ta përshtatur në realitetin e ri të shoqëruar me piano nuk ka. Dhe un kam mbajtur këtë qëndrim në këto romanca. Krimtaria muzikore e Vaso Toles është e pasur. Ai ka shkruar edhe 2 opera, si Eumonides dhe operën Skënderbeu Kryezoti i Arbrit, e shpallur fituese në konkursin e krimtarisë organizuar nga Ministria e Kulturës për 550 vjetorin e vdekjes së Skënderbeut. Por sipas kompozitorit, ende nuk është e qartë se kur do të vihet në skenë kjo pjesë, edhe pse në pikat e konkursit ishte e përcaktuar. Më thënë, u shpallën fituese, këto të interpretohen natyrshëm në ashtu siç parashihet edhe në, le të themi, në ato kriteret e atij konkursit mbarkombëtar. Por duam kohë, domethënë kjo është shumë e rëndësishme për autorin. Duam kohë të dim se çfarë do ndodhë, sepse në rast se do parashikohen që të interpretohen kur, dhe duke ditur afatin fundor, po flas për veten time, jam në gjendje që të marr gjitha masat e mia për të përmbyllur partiturën dhe partet në kohën e durë, po ende nuk kam asnjë informacion. Ndërkohë më herët, drejtoria politikave kulturore Herida Duro ka thënë për ABC News se veprat e dalë për këtë konkursi do të çojnë dritën e skenës me inaugurimin e rikonstruksionit të Teatrit të Operës dhe Baletit. Sillim një vepër të re, premierë në teatrin e ri të Teatrit të Operës, nëse mund të patjetër një vepër shqiptare. Më duket një lajm shumë i bukur që dihet i vërtet. Në rast se është kështu, atëre do të desha që ta formalizonim këtë gjë, pasi gjykoj që të dyja veprat, si vepra e Fatosit edhe opera ime, janë vepra dinjitoze për të inauguruar një teatr të ri. Kompozitori dhe studiuesi Vaso Tole është fitues i çmimeve kombëtare dhe ndërkombëtare. Gjithashtu, ai është nderuar edhe me titullin mjeshtër i madh.